Semaforët jashtë funksionit, së bashku me vizimet e bardha të padukshme, janë dy prej shqetësimeve të mëdha të qytetarëve dursak. Për fat të keq, këto semaforë nuk punojnë edhe në ato pjesë shumë të rëndësishme të Durrësit, siç është rruga Pavarësia e plazhit. Shumë prej këtyre semaforëve janë dëmtuar nga akte vandale. Të tjerë janë shtrembëruar nga aksidentet automobilistike, teksa ka edhe të tjerë të rregullt në dukje, të cilat nuk funksionojnë për shkak të mungesës së mirëmbajtjes. Mos funksionimi i tyre shkakton kaos dhe pasiguri te kalimtarët, të cilët sidomos në periudhën e ngrohtë që përkon edhe me ardhmën e turistëve, shumë fishojnë qarkullimin e njerëzve në zonë. Pas zgjidhje vijon të mbetet edhe problemi tjetër i vizimeve të bardha, nga të cilat kanë mbetur vetëm disa gjurmë mbi asfalt.